Ermal, po prit dikë të rëndësishëm në aeroport. Gjenti, ti e taksiciu që i ka prej letkash. Juli, je një security që të përqej shumë kuice televizive. Po. Këtë përpris një uve? Njërën. A përpris një person në aeroport? Po, po. Shumë mirë. Ej, t'ju bëj një kuic? Po, ha. Din të edhi? Po. Majt e kështë? Tashi, ne presim të Erkand Qerimaj. Po. Nën kampionin e Europës. Po. Kë presim ne këtu. Ku i qe këto gjona? E, duhet këtë ne e këshu këtu? Mos unë zito, mos unë zito. Me ndohë mirë edhe thujë. A dore t'ju e përsisë e pyetjen? Po. Ha. Tashi, ne dhjetë që presim Erkand Qerimaj nën kampionin e Europës. Sa po ka dalë? Po. Kë... presim neve këtu. A mund të androjmë pytjen se shumë e vështirë? Kjo pytjesh. Ermali mos unë zito. Ermali mos unë zito sepse janë 200 milion lek. Ka një kleç këtu se shumë shumë. Doni kjo apërsis pytjen? Po, atë lutëm, po. Apërsirit, ha. E, më të shmëndët. Po presim Erkand Qerimajn pra. Po. Ti po pret Erkand Qerimajn. Po. Po. Look at that. Po. Hapi gallët. Ashtu. Çfarë presim ne këtu tashi? E dorin ndihmën në publikut apo ta bëj 50-50? Po. Atë, ne po presim Erkand Qerimaj këtu. Kë po presim ne këtu? Kë? Edhe jerë fort shumë korë në korë? Bravo! Bravo! Hajde, hajde! Hajde, Erkundi! Avash, avash, avash! Ullë, ullë, qik, ullë, ullë këtë valizhë. Muaj, pak, muaj. Se ka lovë? Një, falë, falë. O, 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 dorë, dorë! Këshinë, falë, ka artu Erkand Qerimaj? Ka ka lukë nënë? Se ka kjo. A dhe do t'jo bëj një pytje tjetër si kam shumë qef kujcet. Bo. Si të bëj një pytje shumë bështirë. Si e kam me ty, o qërmë. Kush je ti? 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 Jo po, kush je ti? U bon t'i shkodranë bashkë. Qa je ti? Atër, ti me qa ke arti sot? Me bicikletë, u me avion, falë. Me avion? Po. Atër një pytje është shumë, me qëfar ka ardhur kjo sot? Me biciklet. Ma e një. Ka diçka, me ndjenë që ka diçka? Se kjo është në aeroport të shi. Ka i probleme. Ka diçka. Atër, a jemi në aeroport? Jo, jo. Me që ka ardhur kjo? Në aeroport? A shë që edhe publiku më kështë i sigur? Edhe publiku është i patë sigur? Shkoj menja aje që ka ardhë me kallë, po nuk... Me kallë? Më falë, kam i pytje. E gjeta, e gjeta, e gjeta, e gjeta, me kallë, me kallë. Kam i pytje. E gjeta, me kallë, me kallë. Me kallë ka ardhë? Me kallë, me kallë! Okej, të shi, qëfar ka në qafë ky zotëria këtu? Varse! Varse! Ok, dit për jashtë! Doli një sëqo! Varse! Kushe gjendi, kushe gjendi, të barfitu kujcin! Bravo! Më faj, ku i ke qitru të varset? To, i kam blej të i të gabin. Po, është floriri? Ja. Po, ja, vasha, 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 moj e fi, moj e fi. Qe ka floriri, mu? E di unë që ka në qafë kë. Kë ka të vetën në qafë. Vetën? Po, pa që vetën në qafë. Ermal Gjent, pëj një Erkandit pyetje pa vënd. Hej, hej, sa ke rogën? Po, në rogë shteti më rëbërë dhe i kryetore i bashkisë ta bëllë burë se nga tërbuhë të ngrejt, e ke ngrejt fort shumë, tha. Qa tha? Wow, hej, po që... Po dhe bërë gjitha herë thë duke marë thë që varë se flëriri. Gjitha varë se dhe... Qa mirë është ti unë? Qa punë e bëndi? Me ngrejtje peshe shranda shumë. A, punë këshu amalë të unë në arëtë. Bëgjot. Më falë. Më falë. Në sekundë më bërë.
Oh, oh. Mira. Ne gjë. Një pyetje kam. A më ngrë dot në peshë mu? Po, un jam në kampion Europë, jam kampion butit me Q2. Ishte nën kampioni Europës Erkand Qerimaj, një duar trofite të fortë. Shpesher harohen kampionët e mëdhenj, po shikoni se çfarë ka fituar Erkandi. Standing ovation publiku, një duar trofite të fortë për kampionin shqiptar që nderon flamurin ton kudo që shkon. Është me të vërtetë për t'u falendëruar Erkandi, sepse është një ndër të vetmit që na nderon flamurin kudo që shkon. Është vetëm 22 vjeç dhe ka fituar 5 medalje. Bravo Erkand Qerimaj. Publicitet.